Kalimi i Mauricio Sarri te Atalanta pritet të sjellë ndryshime të shumta në skuadër, por Berat Gjimshiti vazhdon të konsiderohet një nga pikat më të sigurta të repartit defensiv. Sipas mediave italiane, mbrojtësi i kombëtares shqiptare është pjesë e planeve të trajnerit të ri dhe shihet si alternativa kryesore me eksperiencë në qendër të mbrojtjes. Edhe pse kalimi nga skema me 3 mbrojtës te rreshtimi me 4 do të sjellë konkurrencë më të madhe, Gjimshiti mbetet një element i rëndësishëm në organikën zikaltër. Në një repart ku priten lëvizje gjatë merkatos, 33 vjeçari vlerësohet për përvojën dhe besueshmërinë e tij, ndërsa drejtuesit e Atalantës nuk parashikojnë largimin e tij gjatë kësaj vere. Gabriel Ramage është kapiteni i Atalantës U20, të cilit i konfirmohet kalimi tek ekipi U23 i Atalantës. Kështu, në edicionin e ardhshëm do të luajë në Serie C. Qendërmbrojtësi vendosi të afrohej te Shqipëria U21, pasi la Italinë U19. Me ekipet e moshave të Atalantës, që nga edicioni 2021-22 ka regjistruar 147 ndeshje. 20 vjeçari mund të ketë një mundësi të mirë për t'u promovuar. Trajner pritet të jetë Nicola Corrent, i cili aktualisht drejton Parmën U20. Besnik Hasi ka nisur pak ditë më parë një aventurë të re në pankinë në karrierën e tij. Ish mesfushori i kombëtares shqiptare ka marrë drejtimin e Ahmetspor në Turqi dhe tashmë do të drejtojë atje, me shpresën për t'u kthyer përsëri në skenat e rëndësishme të futbollit evropian. Hasi në sezonet e kaluara ishte në stolin e Anderlechtit, por nuk mundi ta kthente atë ekip në pretendent për titullin. Ai u shkarkua disa muaj më parë dhe tani ka vendosur të largohet përsëri nga Belgjika për të tentuar një aventurë jashtë. Ai u prezantua 2 ditë më parë te Ahmetspor dhe tani duket se ka nisur puna për të përforcuar ekipin me një futbollist shqiptar që ka të hequr vëmendjen e klubit. Sipas mediave turke, klubi i Ahmetspor është vënë në ndjekje të Rej Manajt, duke e parë si përforcim të mundshëm për sezonin e ardhshëm. Manaj i u bashkua përsëri Sivasporit gjatë merkatos së dimrit, por me ndërrimin e drejtuesve të klubit 2 javë më parë, edhe ai ka vendosur të largohet nga kjo skuadër, e cila nuk ja doli të kthehet në elitën e futbollit turk. Por të siguruar firman e tij, Ahmetspor duhet të mposhte edhe rivalitetin e Çorum apo Kayserispor, të cilat gjithashtu raportohet se kanë shfaqur interes për sulmuesin e kombëtares shqiptare. Kjo do të jetë një verë vendimtare për të ardhmen e mesfushorit të talentuar shqiptar Dejan Vranici. Mesfushori me tipare sulmuese, pas shumë vitesh në Akademinë e Parmës, ka vendosur të largohet për të provuar futbollin profesionist. 20 vjeçari vjen pas një sezoni me luhatje për shkak të dëmtimeve që i kanë kufizuar minutazhin në fushë, por shpreson që në klubin e ri të arrijë të tregojë sa vlen dhe cilësitë që ka, të cilat e kanë bërë prej vitesh pjesë të ekipeve të moshave të Shqipërisë. Sipas mediave italiane, janë klubet e Novara, Alcione Mikano dhe Pescara në Serie C, ata të cilat kanë shfaqur interes konkret për të firmosur me djaloshin shqiptar. Tashmë mbetet të shihet se cila do të jetë zgjedhja e tij për hapin e parë të madh në karrierë. Laurent Tolaj është bomberi që po tërheq interesin e disa klubeve të rëndësishme në Championship. Bomberi shqiptar ka shënuar plot 58 gola në 3 edicionet e fundit, ndërsa ka asistuar edhe 30 të tjerë. Kontributi i tij në 88 gola dhe në duke u rritur për gjatë 3 viteve, ka bërë që të jetë një nga sulmuesit më efektiv. Për këtë, janë shfaqur pas tij edhe klube me pretendime në Championship. Edicionin e fundit e mbylli me Plymouth në League One, që është ndryshe kategoria e 3 për nga rëndësia në Angli. Shërbimet e tij ndërkohë i kërkojnë Millwall, West Brom dhe Stoke City, të 3 këto klube me synime të mëdha. 24 vjeçari ka kontratë të vlefshme deri në vitin 2029. Ngjitja në një nivel më të lartë duket e pashmangshme, ndërsa duhet përmendur fakti që mund të luajë për Shqipërinë. Tolaj deri tani është aktivizuar vetëm me moshat e Zvicrës. Nëse federata e bind, kuqezinjve mund të ushtohet një bomber. Më parë është shfaqur duke festuar gola me shqipon, duke treguar lidhjen e tij me origjinën. Fundi i muajit qershor do të sjellë rikthimin e disa lojtarëve nga huazimet te klubet e tyre respektive në Serie A. Mes tyre edhe 2 futbollistët shqiptar, Kristian Aslani dhe Marash Kumbulla. Sipas një analize të publikuar nga mediat italiane, rikthimi i lojtarëve që nuk janë pjesë e planeve afatgjata të klubeve përbën një barë financiare të konsiderueshme për skuadrat italiane.
Në rastin e Interit, Kristian Aslani do të kthehet nga Beshiktasi me pagën e mesfushorit shqiptar që kap vlerën e rreth 1.4 milion eurove në sezon. Zikaltrit pritet të kërkojë një zgjidhje të re në merkato për të shmangur mbajtjen e një lojtari jashtë projektit teknik. Një situatë ngjashme paraqitet edhe te Roma me Marash Kumbullën. Mbrojtësi shqiptar rikthehet nga huazimi te Mallorca, ndërsa kontrata e tij i kushton klubit verdekuq rreth 1.8 milion euro në sezon. Edhe pse Roma nuk e konsideron çështjen shqetësuese, e ardhmja e Kumbullës mbetet e hapur dhe gjatë merkatos verore priten vendime për destinacionin e tij të ardhshëm. Në total, Aslani dhe Kumbulla përfaqësojnë mbi 3 milion euro kosto vjetore për Interin dhe Romën, ndaj të dy klubet do të synojnë të gjejnë zgjidhje sa më shpejt për të ardhmen e dy lojtarëve shqiptar. Portieri Ramaj nuk është në planet e Borussia Dortmund. Ky është raportimi nga Gjermania, ku tregohet se portierit i është komunikuar vendimi i klubit. Ramaj u transferuar për 5 milion euro në shkurtin e vitit 2025. Kontrata e cila zgjat deri në vitin 2029 është një problem. Pas huazimeve te Copenhagen dhe Heidenheim, mbetet për t'u parë cila do të jetë aventura e radhës. 24 vjeçari po largohet nga Dortmundi akoma pa debutuar, ndërsa një vit më parë shprehej se nuk pranon stolin. Interesante do të ishte nëse do të shfaqet sërish si opsion për Shqipërinë. Zgjedhja e tij e parë është Gjermania, ndërsa më parë zbulonte se kontaktohej nga kuqezimt. Një prej emrave më të nxehtë në merkaton e verës pritej të ishte padyshim Steven Shpendi. Sulmuesi i talentuar kishte shkëlqyer në edicionin e fundit me fanellën e Empolit dhe raportohej se disa klube ishin vënë në ndjekje të tij edhe nga Serie A. Por në mënyrë të papritur, është mësuar se ai është pranë firmës me një tjetër skuadër të Series B. Sipas Sky Sport, Shpendi po bëhet gati të transferohet në radhët e Padovas, e cila është gati të blejë kartonin e tij nga Empoli. Arsyeja mësohet se është raporti që ai ka me trajnerin Antonio Calabro, i cili e ndihmoi të rikthehej në formë në sezonin kur ishte huazim te Carrarese. Calabro do të marrë drejtimin e Padovës dhe Shpendi ka qenë një nga kërkesat e tij, që klubi po bëhet gati të plotësojë. Gjatë ditëve të fundit, kanë qarkulluar masivisht informacione se sulmuesi i Shqipërisë, Arber Hoxha, do të kalonte nga Dinamo Zagreb te Widzew Łódź. Megjithatë, qasja e gazetarit polak Tomasz Wlodarczyk i ndryshon të gjithë skenaret. Wlodarczyk shprehet i bindur se transferimi i shqiptarit te Widzew Łódź nuk do të ndodhë, pavarësisht aludimeve. Nuk jepen më shumë detaje nëse ka të bëjë me kërkesat e Dinamo Zagreb apo sulmuesi kuqezi kërkon ekip më dinjitoz në arenën e futbollit evropian. Hoxha ka kontratë me skuadrën nga Zagrebi deri në verën e vitit 2029, ndërsa kartoni i tij vlen 3 milion euro sipas Transfermarkt. Para disa muajsh, qarkulluan informacione se për 27 vjeçarin ishte interesuar edhe Hull City në Angli. Julian Shehu është në radarin e Olympiakos. Gjigantët e Greqisë e mbyllon sezonin si nën kampion, ndërsa tashmë po mendojnë për përforcime. Vetë firma me Shehun nuk do të jetë as pak e lehtë. Kontrata me Widzew Łódź deri në vitin 2028 bën që klubi polak të mos nxitohet. 27 vjeçari ndërkohë u bë risi te kombëtarja në vitin 2025. Madje u kthye edhe në titullar për ekipin e Silvinios gjatë kualifikueses të botrorit, ku u arrit faza play-off. Për plot 4 vite u kthye në titullar i rëndësishëm i Widzew Łódź. Vetëm në sezonin e dytë në Poloni u penalizua nga një dëmtim i rënd, teksa prej kohësh ndodhet në formën më të mirë. Shehu tashmë regjistron plot 103 ndeshje me ekipin e elitës polake. Gjatë kësaj kohe janë shënuar edhe 9 gola, si edhe asistuar 8 të tjerë. Jelber Ramadani do të vazhdoj të jetë pjesë e Lecces, siç edhe ishte paralajmëruar deri tani. Mesfushori i Kontares e firmosi kontratën e re edhe për një sezon. Ramadani pati një sezon të jashtëzakonshëm. 30 vjeçari ishte lojtari me më tepër distancë të përshkuar te Lecce, ndërsa klubi arriti mbijetesën. Ramadani u afrua te Lecce thuajse 3 vite më parë. Aktualisht është në kuotën e 104 ndeshjeve me klubin italian, por të gjitha gjasat janë që të bëhet ekipi ku regjistron më tepër paraqitje. Aktualisht është vejle me 123 ndeshje. Ramadani është titullar në mesfushën e Lecces.
Vetëm sezoni 2024-2025 ishte disi i vështirë për të, për shkak se humbi për një moment vendin e titularit. Trajneri shqiptar, Besnik Hasi, do të nisë një aventurë të re në Superligën e Turqisë, teksa i është besuar timoni i Ahmet SK, që këto edicion siguroi ngjitjen në elitë. Hasi së fundmi ishte te Anderlecht, por u shkarkua për shkak të rezultateve negative. Te skuadra e re, Hasi do të gjej ish sulmuesin e Tiranës Florent Hasani. Prezantimi i shqiptarit u bë ditën e sotme, ndërkohë që do të kërkojë të ndërtojë një ekip dinjitos për të rivalizuar në elitën e futbollit turk. Klaus Gjasula ka njoftuar se do të largohet nga Rot-Weiss Essen, por mesfushori i kombëtares shqiptare do të mbetet në Bundesliga 3. Gazetari gjerman Martin Herms ka zbuluar edhe klubin e ri të 36 vjeçarit. Ish mesfushori i kombëtares shqiptare do të bashkohet me TSG Hoffenheim 2 në një kontratë 2 vjeçare. Kushtet ekonomike dhe të qenurit shumë plan familjes kanë bërë që Gjasula të firmos me Bardhe Blut. Kujtojmë se gjatë gjithë karrierës së tij, 36 vjeçari ka luajtur vetëm në Gjermani. Klaus Gjasula është aktivizuar me ekipe si Offenburg, Freiburger, Bahlinger, Mannheim, Duisburg, Hallescher, Paderborn, Hamburg dhe Darmstadt. Talenti i Shqipërisë U17, Afrin Gashi, ka bërë hapin e rëndësishëm në karrierë, duke kaluar nga U17 te U19 te Bayern Munich. Ky avancim dhe besimi që jep klubi bavarez talentit shqiptar është sinjal pozitiv për të ardhmen. Në grupmoshën U19 te ky klub ka kaluar edhe talenti shqiptar i Kosovës, Erblin Osmanaj. Më 11 shkurt të vitit 2025, Gashi kreu debutimin te Shqipëria, konkretisht te U16 kundër Hungarisë. Interesante do të jetë evoluimi i qendërmbrojtësit, nëse do të fitojë terren te ekipi kryesor i Bayern, aty ku konkurenca është në pjedestal, apo do vijojë diku tjetër. Aventura e Giacomo Vrionit në Itali ka mbaruar shumë shpejt se sa mendohej. Sulmuesi kombëtarës shqiptare i ka dhënë lajm të mirën Cesenios dhe është zyrtarizuar sot si futbollisti më i ri i Wolfsberger në kampionatin austriak. Brioni u largua në vitin 2022 drejt Qëmbas, ku luajti me New England dhe Montreal në Major League Soccer, një aventurë që e bëri milioner pasi përfitoi më shumë se $6 milion në 4 vite, por që e la në hije sa i përket futbollit të rëndësishëm dhe i largoi edhe nga radhët e kombëtares. Tani Brioni është kthyer në Austri, ku ka firmosur për 2 vite në një kampionat që njeh mirë, pasi në vitin 2022 ai u largua nga atje si koçënuesi më i mirë i tij, duke ndarë vendin e parë me Karim Adeyemi. Wolfsberger njofton firmën me sulmuesin 27 vjeçar Giacomo Vrioni. Futbollisti lindur në Itali bashkohet klubit me skuadrën Serie Cesena, futbollisti i cili më parë ka luajtur me moshat e Italisë dhe më pas me kombëtaren shqiptare, kaloi shenjën e tij në Bundesligën austriake. Në sezonin 2021-2022 futbollisti i huazuar aso kohë nga Juventusi luajti në ndrikimin e Thomas Silberberger tek Tirol dhe me 19 gola ndau titullin e golçënuesit më të mirë me Karim Adeyemi. Pas 2 etapave në Major League Soccer me New England, 22 gola në 78 ndeshje, me Montreal 4 gola në 10 ndeshje, ai u kthye në Itali 6 muaj më parë për të bashkuar me Cesenën. Tani ai kthehet në Bundesligën austriake ku lojtari 188 cm i gjatë ka firmosur një kontratë vjeçare me Uqërit, shkruaj në njoftimin e klubit austriak. Sezoni që sapo u mbyll ishte më i miri në karrierën e Silvio Mercait. Sulmuesi i Sud Tirol shënoi 9 gola e dha 1 asist në këtë edicion në Serinë B italiane, duke ndihmuar ekipin që të siguronte mbijetesën. Ai ka edhe një vit kontratë me klubin e tij, por sipas Corriere dell'Alto Adige, klubi po mendon që të shfrytëzojë Mercain për të rregulluar bilancet dhe për të siguruar të ardhura për ndërhyrje në merkato. Ndaj parashikohet që ai të shitet në merkaton e verës. Në skenë ka dalë që tani një klub i interesuar për të, pasi Vicenza, e sapo ngjitur nga Seria C, kërkon përforcime për edicionin e ardhshëm dhe sheh te Mercai një futbollist që mund ta ndihmojë për qëndrimin në Serinë B. Një nga emrat më të spikatur të këtij sezoni mes futbollistëve shqiptar ka qenë padyshim Ylber Ramadani. Mesfushori i kombëtares u kthye në një lider të mrifillt në radhët e Lecces,
duke e ndihmuar ekipin që të siguronte përsëri mbijetesën në elitë. Kjo bëri që Lecce të mos hezitonte që të rinovonte kontratën e mesfushorit Kuqezi, duke aktivizuar klauzolën e zgjatjes së saj për një tjetër sezon. Por vazhdimësia e tij në klub tashmë është në dyshim. Tuttosport bën të ditur se një klub me mjaft emër si Torino ka kthyer syt nga Ramadani dhe po projekton një transferim të mundshëm të tij gjatë verës. Megjithatë, pengesë mund të bëhet edhe oferta që ka marrë ai nga Bundesliga gjermane dhe që mund të bëhet tunduese nëse Ramadani vendos të mbrojë kampionat. Albion Dramani duket se po bëhet gati për hapin e madh në karrierë. Sulmuesi i Spartës së Pragës mund të ndryshojë ekip, ndërsa Venetia në Serie A ka shfaqur interes. Kartoni i 25 vjeçarit vlerësohet 8 milionë euro. Vetë Sparta ndërkohë pagoi 5 milionë euro për ta transferuar nga Rapidi 2 vite më parë. Ramani vendosi rekord transferimit e Ballkani, kur trajner ishte Ilir Daja. Nga largimi i tij në vitin 2023 janë përfituar 1.35 milionë euro. 25 vjeçari rezulton të jetë një nga talentet më me emër që Superliga e Kosovës prodhoi në vitet e fundit. Tashmë duket se është gati për eksperiencën e radhës. E ardhmja e Mirlind Dakut vazhdon të jetë një nga temat më të diskutuara në futbollin rus. Sulmuesi i kombëtares shqiptare, i cili spikati si një nga lojtarët më të rëndësishëm të Rubin Kazan gjatë sezonit të fundit, raportohet se ka zgjuar interesimin e Lokomotiv Moskës. Sipas mediave ruse, drejtuesit e klubit nga kryeqyteti e konsiderojnë Dakun si një nga alternativat kryesore për të përforcuar repartin ofensiv gjatë merkatos së verës. Lokomotivi po përgatitet për ndryshime në skuadër dhe emri i sulmuesit Kuqezi shihet si një zëvendësim ideal në rast të largimit të Dmitri Vorobjov. Megjithatë, një transferim i mundshëm mbetet i lidhur me zhvillimet që pritet të ndodhin në merkato. Burime pranë lojtarit bëjnë me dije për Panorama Sport se deri në këtë moment nuk ka asnjë ofertë konkrete në drejtim të Rubin Kazan apo vetë Dakut, pavarësisht interesimit që po qarkullon në mediat ruse. Në të njëjtën linjë është shprehur edhe babai i futbollistit Fehmi Daku, i cili ka mohuar ekzistencën e ndonjë oferte zyrtare. Ai ka theksuar se sulmuesi ndihet i vlerësuar dhe shumë i kënaqur te Rubin Kazan, klub ku ka arritur të shfaq potencialin e tij maksimal. Por momentin, gjithçka mbetet në nivel interesimi, ndërsa Daku vijon të jetë i fokusuar te Rubin. Gjithsesi, performancat e tij të fundit kanë bërë që emri i tij të monitorohet nga disa klube të rëndësishme të kampionatit rus, çka lë të hapur mundësinë që situata të marrë zhvillime të reja në javët e ardhshme. Joe Nuredini është talenti i Genoas, të cilit sot i është besuar kontratë deri në vitin 2029. Kjo tregon edhe besimin e klubit të Serie A për talentin shqiptar. Nuredinit ju bë realitet një ëndër në moshën 18 vjeçare, pasi debutoi në Serie A. Edicioni u mbyll me makth, për shkak se këputi ligamentin e kryqëzuar anterior, ACL, në muajin shkurt, dhe më pas në mars duhet i nënshtrohej operacionit. Drejtori sportiv i Genoas, Diego Lopez, u shpreh: Genoa vazhdon të jetë një vatër talentesh, dhe historia e Joeit është një nga dëshmitë më të qarta të kësaj. Tani përgjegjësia jonë është të ndihmojmë në rritjen e lojtarëve premtues si ai dhe ta shoqërojmë në mënyrën më të mirë drejt pjekurisë së plotë, edhe në momente të vështira si ky që po kalon. Jemi të bindur se do të dalë prej kësaj periudhe edhe më i fortë se më parë. Por firmën në kontratë reagoi edhe Nuredini. Ka qenë padyshim një vit i veçantë për mua, me debutimin në Serie A dhe më pas me dëmtimin e ligamentit. Kjo zgjatje kontrate më jep motivim dhe përgjegjësi, si edhe më transmeton besimin e madh të klubit, i cili nuk më ka munguar kurrë me mbështetjen e tij. Mezi presto rikthehem në fushë. Kujtojmë se trajneri Daniele De Rossi i besoi në debutim. Lojtarit të kombëtares U19, ndërkohë do t'i duhen edhe disa muaj për të rikuperuar.